me Izraelin apo Palestinën, ku qëndrojnë shqiptarët në këtë konflikt. Pak vite më parë, gjithë populli kishte në bibliotek ditarin politik të Enver Hoxhës, shënime për lindjen e mesme, ku ish diktatori mbronte çështjen palestineze duke denoncuar imperializmin anglo-amerikan. Por rënja e komunizmit ndryshoi qasjen në politikën e jashtme, duke na renditur në popujt më pro-amerikan dhe kësisoi në krahët e Izraelit. Sigurisht me Izraelin. Sa? Sepse në fund të fundit ata e goditën. Terrorizmi është. Ja dy kohë, se unë jam çik i vjetër, ja dy kohë. Diku kemi mbështetur Palestinën, ku janë Hoxhës. Tashi del Izraeli. S'kemi si ta zgjidhim këtë problem ne tash. Si ta themi Palestinën? Them Palestinën? Nuk e di, nuk e di. Lufta e gabim është në për dy pal. Ajo është do rajonesh në Egjipt. Shqipëria duhet të mbështesë Izraelin apo Palestinën në këtë konflikt? Ma ja themu, nuk ishë që themu, ma mirë dhe Izraelin. Unë jam Palestinën. Pse? Sepse Palestina bërë një luftë për dheun e vetë, ata kanë ardhë, një lëbat dhe e shkune. Por sa i qëndronë vijës së partisë punës, partit që pretendojnë se janë trashëgimtare të diktaturës së proletariatit, kreu i partisë komuniste në Shqipëri Qemal Cicolari thotë se ai dhe antarët e tij vijojnë ta mbështesin Palestinën, duke kërkuar një shtetë pavarur e sovran, ndërsa Izraelin e konsideron krijesë e imperializmit. Partia Komuniste e Shqipërisë ka qenë, është dhe do të jetë për krah popullit heroik dhe martir palestinis, i cili për më shumë se gjysmë shekull ka luftuar për liri dhe pavarësi për shtet sovran palestinis. Ndryshe mendon Marko Dajti i Frontit Tomajt, i cili thot se partia e tij është pro-Izraelit kësaj rave, duke i konsideruar sulmet e Hamasit si terroriste. Ne si parti si Fronti Majt jemi me të drejtën dhe e gjykojmë që palestinezët kanë kaluar në ekstrem. Ajo tokë është tokë izraelite dhe faktikisht u takoi Izraelit. Ndërkohë si Cicolari dhe Dajti fajson Shtetet e Bashkuara të Amerikës si fajtore për këtë luftë. Luftë kanë shpallur shtetet borgjeze, racionare, fashiste, kundër lirisë dhe pavarësisë së popujve të tjerë. Sot, në epokën e imperializmit, fajtorët kryesor të luftrave ka qenë dhe janë imperializmi, fuqitë më dha imperialistë e radhë parë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, social imperializmi kinez, imperializmi evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shiko, të gjithë fajë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I gjithë fajë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është interes i Shtetet e Bashkuara të Amerikës që mban fuqinë e barutit thatë. Dikur Enver Hoxha, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë së Punës në Shqipëri, ishte një mbështetës i palëkundur i Palestinës dhe popujve arab, por tashmë Shqipëria me lidhjen e marrëdhënieve me Izraelin ka ndryshuar kurs duke mbështetur këta të fundit.